Aktin e pa precedent të qeveris për mbyllje në asas e ka kundrushtuar bota akademike në vend dhe për te i kufive. Fil pës miratimit të vëkomës e azjesimit të akademisë së studimeve albanologike, një grup për 100 qenë studiuesish, studentësh, profesorësh dhe artistësh nga institucione dhe organizata brenda dhe jash Shqipëris, të cilët kanë djekur me shqecim të madhë në gjarjen, kanë shkruar një letër të hapur për të shprejur publikisht mos pëjtimin me vendimin arbitrar dhe të dëmë shumë dhe jasas. E kemi ndjekur me shqetsim të thellë vendimin e kshilit të ministrave të datës 31 maj 2023 për mbyllën e Akademisë së Studimeve Albanologike dhe për shkryrën e saj brënda Akademisë Shkencave. Ndaj mos pajtimin ton me këtë vendim arbitrar dhe të dëmshëm për të ardhme në studimeve albanologike të cilin po ashtu e konsiderojmë që nuës për ljërin akademike dhe zhvillimin e mendimit teorik në humanitete, specifikisht në dijet albanologike, krasuese dhe kritike. Për mes letrës studiuesit në nënvizojnë rëndësin e asas, me 4 institutet e saj kërkimore jo vetëm për akademin dhe publiken shqiptare, por dhe për kontributin e ullumtuesve që punojnë në pluralizmin e dies në nivellë rajonale global. Asa ka kontribuar që puna në dien shkencore në Shqipërit e jetë më e hapur, më demokratike, më e lirë dhe me më shumë diversitet, para kushte këto për dien një herazi plurale dhe të avancuara. Këto praktika institucionale janë vlerat të shtuara për shoqërinë shqiptare dhe do duheshin marrë si shembull për të ndjekur dhe për të mbështetur dhe jo për të ndërprer. Në përfundim, studuesit shprehin solidaritet me studuesit e angazhuar të ASAS dhe përkrajnë çdo nismë ligjore.